mundet që të kishte informacion. Përveç kësaj, po, unë kam djeni që ky person është larguar dhe jashtë Shqipërisë dhe ka kërkuar azil politik duke justifikuar që po i rrezikohet jeta dhe nuk është pranuar azili. Në çfarë vendi? Si është rikthyer? Është kthyer në Shqipëri sepse është deportuar nga shteti. Po ai ishte në kërkim nga ana e shtetit shqiptar ai. Jo, i thirrur për të dhënë shpjegim. I thirrur për, po mirë, një njeri që është i thirrur për, anë rezulton një emër Ndogan në kufi. Në djenin time, në kohët e fundit, nuk ka qenë person në kërkim dhe nuk ka qenë person nga i cili është kërkuar që të kishte, që tjepe deklarime në djenin time. Jo, në bisedën ja ta përfshim pak, Lisin, se me sa dim, Lisi mund të ndërrysh pak të kjo pjesë. Ne, informacioni që kemi dhënë edhe në momenti që ndodhi atentati, që Gentian Bejtja ishte thirrur për të shpjeguar ose për të dhënë informacione lidhur me atentatin e tij të fundit ndaj tij. Po, është vërtet Gjori. Unë pas atentatit ai është thirrur për të dhënë deklarimet e tij përpara hetuesve lidhur me ngjarjen ku mbeti i vrarë kunati i tij, por është vërtet ajo që thot avokati kur në të moment ai është larguar nga Shqipëria, ka kërkuar azil në një nga vendet e Bashkimit Evropian, nuk i është pranuar dhe është deportuar. Dhe kur është deportuar, ai ka dhënë gjitha deklarimet lidhur me atë çështje, ha? Ka dhënë çdo lloj deklarimi. A pra ka shkuar dhe ka dhënë deklaratat e tij lidhur me atentatin? Ka dhënë deklaratat, ka mohuar që ka konfliktet, paktën nga ajo çka ka deklaruar përpara oficerëve të policisë, pra pas disa muaj pas ngjarjes ku humbi jetën kunati i tij. Por ajo çka duhet të shtoj unë lidhur me këtë ngjarje rënë është fakti që Gentian Begeaj nuk është që ishte dorëzuar, ëh, se pikërisht ai rrinte i izoluar. Bejtja Lisi. Bejtja, më fal. S'ka problem. Pra rrinte i izoluar në banesën e tij, ashtu si në atentatin e parë kur lëvizte, pasi ka informacione që ai ka lëvizur dhe lëvizte me eskortat, paktën i shoqëruar nga persona të tjerë me tre automjete, pra Bejtja ka qenë një person i cili ka pasur shumë akses për sa i përket krimit të organizuar. Pra, qëndron ajo që thot avokati, ka pasur shumë informacion dhe po të kishte pranuar të bëj bashkëmutor drejtësisë, do jepte goxha informacione. Prandaj të kërkoi të eliminohej me çdo kusht. Është një ndër emrat i cili pothuajse në çdo ngjarje që ka ndodhur në fushkruj është dyshuar se ose është marrë në pyetje, qartë. Këtyre ngjarjeve ose është goditur nga kundërshtarët për këto ngjarje. Pra, emri i tij në polici është lakuar gjithmonë sa në çdo rast kur ka pas ngjarje në fushkruj. Kujtojmë këtu që prej paktit që ka është një person i cili ka qenë pjesë aktivitetit kriminal në zonën e fushkurëve, krujës të paktën për më shumë se një dekadë. Isi po, një gjë nuk kuptova, ti the pak më përpara që lëviste me eskort i shoqëruar, atër si shpjegohet që ditën e atentatit ishte krejti vetëm, dera porta e shtëpisë e hapur, pra pas një lloj mbrojtje? Badiste Baçen. Ka qenë banesën e ti, a i ka qenë banesën e babaj ti, është shumë metra largë banesës e ti, momenti që ka kryer disa punë në shpinë e babaj, është larguar dhe autorët kanë kryer atentatin ku e kanë pasur në vëshgjim, pra është një atentat i mirë organizuar, pasi kanë figur dhe drita të zonës aty me qëllim Moskat, me pakte në vendin e ngjarjes, mos fokusohet që në kamrat e sigurisë të ka autorët, për policia nga zonat e tjera dhe nga kamrat e sigurisë të tjera të sekuestruara gjatë aksit Fuman, Fushkuj, apo akseve të tjera itinerarit që kanë ndjekur autorët, ka mundur të identifikojë dhe automjetet, por edhe pse kishte shumë kamera sigurie në banesën e Bejtjes, autorët kanë marrë këtë mas duke fikur drita me qëllim mos fokusimin e tyre. Pa jo që ka të kuar të temë, do të shtoj një detaj që... Po, për të mbyllur Lisit, lutem. Ka qenë një ngjarje ku autorët nuk kanë treguar fare ndjeshmëri. Pra, edhe në rastin e parë kur u plagosën fëmijët, por dhe në këtë rast vrasja ka qenë brutale ku në trupin e viktimës janë gjetur plot 32 plumba. Pra, është goditur 32 herë, referuar raportit mjeku ligjor, qartë.
Lisi, shumë faleminderit për çka na rëfeve. Faleminderit, faleminderit. Përshëndesim. Dhe punë të mbarë. Është qelluar, domethënë janë gjetur mbi 80 plumba në vendin e ngjarjes, po 32 kanë përfunduar në trupin e tij, domethënë. Një ekzekutim i egër, domethënë, dhe kanë dashur të sigurohen, plus që dyshoj që vetë. Pra duhet me çdo kusht i vdekur. Vetë ekzekutorët kanë shumë mundësi, ndoshta kanë patur në një gjë personale, në kuptimin janë palë të prekura, domethënë, jo thjesht të paguar apo diska, të punguar nga dikushtjetër. Diçka më shumë se pagesa, më duket shumë më tepër. Një dy momente që më lindën këtu kur po fliste Lizi ishte dhe fakti që nuk doja të dija në fakt nëse Gentian Bedaj ka dalë ke metamorfozë apo jo. Se kam frikë se nëse ka dalë, domethënë mund të jetë edhe një arsye tjetër për ta eliminuar në mënyrë që të mos tregoj, të mos zbardhet rrjetet. Pra Xhepi po vazhdoi mos të kuptoj si ka mundësi që shteti, duke patur të gjithë këta elementë, duke mbante në mbrojtje këtë individ apo vetëm mbrojtje, të paktën në përgjim. Në përgjim. Të paktën në përgjim për të tash dyshuar për 5-6 vrasje, domethënë edhe tash. Tre atentate. Tre atentate, domethënë tash nëse nuk e mban dot enklavën e Fushkruës, domethënë le të vendosë një regjim ushtarak me komando atje të Zallerit, domethënë edhe unë jam kundra fakt interferimit policisë ushtrinë, në fakt parim. Po ama ka momente që është domosdoshme nga jeta ushtarake, për mendimin tim e çoj policinë jo aty ku duhet. E kam teknikisht, jo politikisht. Qartë. Por në rast të veçantë, sepse keni parasysh, ai polici zonës njifet, ka familjar të tjerë. Çfarë, po më e thjesht Xhepi për ta kuptuar. Tani ky personi ishte një person i rëndësishëm. Më e thjesht i nderuar, mund të vende policia ta merrte, mund t'i japet dera dhe i futet i përgjysë shtëpi dhe nuk është se kanë bërë. Edhe emrat e njohur të botës krimit ju është futur përgjysë në telefon, në makinë. Më the të thash, domethënë, janë këto grupet e interceptimit që quhen, që mund të hapin çdo lloj brave të lënë përgjimi, kuptohet ajo zonë është shumë e rrezikshme, po siç vajte. Madje edhe vetë ai do kishte patur interes të ishte në paraburgim sesa në. Siç vajte atentatorët, domethënë, ashtu mund të shkonin edhe skuadronat e policisë për mendimin tim, po mirë është që policia të vendosi, pavarësisht se në këtë rast po lëvizet tash, nuk kemi pse nxim, domethënë, po që mirë është që të vendosi kontroll prot mbi territorin në kuptimin. Mos bëhet mit asgjë tash. Vepra penale do ndodhin, shteti ka për detyrë të zbulojë, por që mos mitizohet. Ka që vështirë është Xhepi ta mbushësh me kamera atë zonë. Absolutisht, me gjithë Shqipëria është një Big Brother i madh, domethënë. Kështu që nuk është problem. Po të doj shteti me një investim bazik, a nuk vendos kamera në atë territor? Edhe çfarë bën shteti, po të më hapën si projekt, nuk e dim lindi si ide, mos më çonë si PR, domethënë. Dy ngjarje përdorën dronët, se ju kam mërzit me ato dronët, po s'po dalin fare pa vlerë, domethënë. Dy ngjarje përdorën dronët në Durrës, se të gjitha që mbahen persona të survejim, po shteti mund ngrejë një program në rang qyteti, domethënë. Për një ngjarje këtu ngrihen automatikisht dhe zbardh në pak minuta. Patjetër, patjetër, të paktën deri në. Pra vullnet thoni ju. Vullnet, po dhe njerëz në moment le të thrasin, domethënë, sepse ka plot. Po që ti rrisin pak rrokat se nuk të vjen një, le të themi, një inxhinier i mirë IT ose një tjetër domosdoshmë. Patjetër, duhet njerëz të specializuar, të mirë paguar që ta bëjnë punën ashtu siç duhet. Edhe grupi nëse zbulon ngjarën, unë jam gjithmonë, do të konkuroj me para krimin. Kjo paguaj njerëzit që punojnë, që kanë rezultate, të ndihen të stimuluar ndryshe nga të tjerë. Avokat, jemi në fund për ta mbyllur. Besoni, zoti Rexhepi thotë që po ecet shumë mirë me hetimin. Lisi na tha pak më përpara që pritet këta dhe arrestime të tjera, janë identifikuar disa emra të tjerë, po si duket natyrisht janë në hetim apo po mblidhen provat. Mendon që do zbardhet se ditën që e trajtuam këtë ngjarje në fakt, disa prej ftuarve thanë që do mbyllet shpejt. Do mbyllet shpejt, po pa të arrestuar. Pikrisht, nuk do zbardhet kjo ngjarje. Pavarësisht se duket që kemi disa persona të ndaluar dhe mund të jemi drejt zbardhjes së çështjes, unë krejt kundër të asaj mendoj që kjo çështje nuk do të zbardhet. Vetë faktin që duket që shteti në përgjithësi këtë zonën e Fushkrujes, Niklas, e ka lënë si një geto ku kërkon her pas here që persona të likuidojnë njëri tjetrin dhe jo vetë shteti të ndërhyjë për të marrë në mbrojtje individ të caktuar të cilët kanë informacionet të detajuara për ngjarje kriminale, kjo tregon që nuk e kanë vullnetin për të patur zbardhje të çështjeve, por është ajo shpreha e famshme. Sa banor ka si zonë, avokat? Sa banor ka si zonë? Kërkohet që të hajnë kokat e njëri tjetrit. Kjo është gjithë bashkia e Krujës, ka diku tek 70.000 banor. Kjo është një zonë. Pra një lagje e Tiranës. Një lagje e madhe e Tiranës. Pikërisht. Avokat, faleminderit, zotë Rexhepi, faleminderit. Ne besoj do të kemi mundësi të tjera për ta diskutuar nëse do të ketë të reja. Dhe shkëputemi në këto momente, rikthehemi pas pak. Po, faleminderit. Kemi pas pak.